vjen që të dy formatet të njohura, bëhet fjalë për Big Brother VIP Albania dhe Ferma VIP. Njëri prezantohet nga Ledion Liço e tjetri nga Arbana Osmani. E dim që mes këtyre dy moderatorëve ka dhe xhelozi, apo më mirë të thuhet hatërmbetje nga e kaluara. Largohet sonte Efi. Duke e di që Osmani ishte gjatë në krye të reality show Big Brother. O frigacake ndaj Mateos, Rion, ta tharbi, nuk ka marrë për. Një spektakël ku vipat përballen me sfida, strategji dhe emocione të forta. Të izoluar nga bota e jashtme dhe nën vëzhgim të vazhdueshëm, ata luftojnë për të fituar mbështetjen e publikut e për të qëndruar gjatë në lojë. Duke qenë në një garë aspak të lehtë dhe manipulimet ekzistojnë e polemikat janë të shumta, ani pse disa herë edhe jo të qëlluara. 24 orë në 24, çdo lëvizje vëzhgohet. Çdo vendim ka pasoja. Vëllai i Madh ju njofton se Kristi Lamaj është përjashtuar përfundimisht nga gara. Greta, me udhëzimet e Vëllait të Madh, të ftoj të lësh shtëpinë në këto momente. Dhe publiku është gjithmonë aty, duke gjykuar, mbështetur e mbi të gjitha duke vendosur për fatin e tyre. Dhe publiku ka vendosur që banori që duhet të largohet sonte nga shtëpia e Big Brother, po ashtu nga studio, Bimbo. Në një rrugëtim plot emocione, sfida dhe momente të paharrueshme, katër finalistët, Mateo, Selin, Rogert dhe Miri kanë arritur deri në finale. Çdo hap i tyre brenda shtëpisë ka qenë një histori në vete, një përballje me veten, por dhe me njëri-tjetrin. Ik pyte, e gjati për çfarë? Po kam unë në Dubai. Mateo me energjinë dhe vendosshmërinë e tij ka treguar se nuk dorëzohet. Selin me ndjeshmërinë dhe forcën e saj ka fituar zemrat e publikut. Roger, strategu i heshtur që ka ditur gjithmonë të luajë ashpër. Ndërsa Miri me sinqeritetin dhe karakterin e tij të fortë ka sjellë autenticitet në çdo moment. E të kthehemi tek tema javore e kësaj nate që ka të bëjë me rivalitetin e dukshëm të Arbanës kundrejt Ledionit dhe Top Channel. Ndërkohë kisha këtë fëmijë që më qante dhe s'po kuptoja çfarë kishte. Dhe pastaj befas kuptova që më kishte ikur qumështi. Dhe thjesht ndjeja vetëm lotët që më rridhin pa fund, pa fund dhe kisha këtë bebe në dorë dhe thash çfarë, pa çfarë po bën? Çfarë po bën? Mjafton kjo video që Osmani ta përmend në mënyrë indirekte Topin. Nuk po marr përgjigje Aki, po marr ça niveli, ça niveli, ça niveli, ça niveli. Shiko, është në emision tjetër ai, nuk është kry. Nuk vonoi shumë dhe Liço ia ktheu gjatë një batutë me Arbrin. Edhe ha, tash si, si plaka çuna kishin marrë në qafë. Është program tjetër ai. Fal, po do e fillojmë së shpejti atë program. Por, kjo nuk mjaftoi. Arbana kohë pas kohe përmend që Ferma VIP po thyen rekord të klikimeve. E madje ka lejuar që këtë format ta shohin shqiptarët online në kanalin e saj zyrtar dhe të Fermës, pra që shqiptarët të mos shpenzojnë para për t'u abonuar me pagesë. Taktikë e mençur kjo apo jo? Në anën tjetër, edhe Ledioni në hyrje i falënderon gjithmonë shikuesit besnik duke thënë që janë një dhe të vetmit. Por, në fund të fundit është publiku ai që vendos se kë format ta sheh. Ajo që dihet sigurt është që audienca lidhet edhe emocionalisht me lojën e secilit konkurrent. Ku kush më pak e kush më shumë po jep show për këtë garë që në finale të kurorëzohet me çmimin e madh.